tege i Aleancës për Shqiptarët në Butel. Më thoni pak sa cilë është çfarë marrëdhënie keni me kryetarin e komunës së Butelit, zotëri Kostovskin? A keni marrëdhënie të mira me të? Për momentin i skena, po jam kryetari i degës Butelit. 2000 kur ishin zgjedhjet lokale na ishim koalicion, fakt koalicion e përkrahëm zotëri Kostovskin, mirëpo pia sa i kohë deri tani unë. Çfarë ka bërë që ti ftohni marrëdhëniet? Ai në fakt s'ka bërë kur gjë. Ai marrveshjen që e kishin. Nuk i ka plësuar. Po marrveshjen që e kishin. Kishin pas një marrveshje të fortë. Cila ka qenë njëra të cilën e ka pasur si premtim dhe nuk e ka realizuar? Po njëra që ka pasur si premtim, të paktën na premton që një pjesë sektoreve që komunën e Butelit tuthiqet nga Aleanca për Shqiptarët, edhe të paktën 5 drejtoreve të shkollave fillore, 2 tuthiqen nga Aleanca për Shqiptarët, në një arritje ta marrëmi, mirë po... Shkolla Penko. Po, shkolla Penko, për fat mirë ka vendim, se për ndryshe në nashë nuk zda egzistoj kësa jo. Punësimet njët i patëm në gjdo shkollë, apo në komunë të punëson, as një antarë e Aleancës për Shqiptarët nuk u ka punësu, për të paktën unë zbesoj që edhe Shqiptarë ka punësuaj, o zhmir ju si mediumov, se diku shtjetër të paktën unë dojnë ngrej një iniciativ të tilë, as një sektor nuk u dhiqen nga Shqiptarët aty, edhe përqindja me statistikat e fundit që u bo, dhe më thonë, regjistrimi, dikun 34% apo 35% janë Shqiptarë në komunën e Butelit, është një ndërkomunën multietnike, a i s'ka bërë as një hapë konkret, apo as një punësum nuk ka aty, Shqiptarë, shumë pak, është një numëri vogël, mos të tam hiq, as një sektor nuk u dhiqen nga Shqiptarët,